Libri i fjalëve të urta. Është më mirë një copë bukë thatë me paqe, se sa një shtëpi plot me kafshë të vrara me grindje. Shërbëtori që vepron me urtësi ka për të sunduar mbi të birin që e turpëron dhe do të marrë një pjesë të trashëgimisë bashkë me vëllezrit. Poçi është për argjendin dhe fura për arin, por ai që provon zemrat është Zoti. Njeriu i keq dëgjon buzët e liga, gënjeshtari dëgjon gjuhën e çoroditur. Ai që përqesh të varfrin fyen atë që e ka krijuar. Ai që kënaqet me fatkeqësinë e tjetrit nuk do të mbetet pa undërshkuar. Bejt e bive janë kurora e pleqve dhe lavdia e bive janë etrit e tyre. Budallajt nuk i shkon një foror e bukur, aq më pak princit nuk i shkojnë buzë gënjeshtare. Një dhurat është një gur i çmuar në sytë atij që e ka, nga do që kthehet ai ja del. Kush mbulon një faj, fiton dashuri, por kush i rikthehet përsëri, ndan miqt më të mirë. Një qortim dëpërton më thellë tek njeriu me mend se sa 100 goditje tek budallaj. Njeriu i keq nuk kërkon gjë tjetër veç të ngrerë krye, prandaj do të dërgohet kundër ti një lajmëtar mizor. Është më mirë të takosh një harush së cilës i kanë vjedhur klysht e vetë, se sa një budalla në marrëzinë e ti. E keqa nuk do të largohet nga shtëpia e ati që së mirës i përgjigjet me të keqen. Të fillosh një grindje është sikur të çelësh rrugë ujrave. Prandaj ndërprite grindjen përpara se ta acarohet. Ai që nxjerr të pafajshëm fajtorin dhe ai që dënon të drejtin janë që të dy të neveritshëm për Zotin. Ç'duhet paraja në duart e budallajt? Mos vall për të bler dituri kur ai nuk ka mend fare. Miku të dom çdo kohë, por vëllai lind për ditë të vështira. Njeriu që nuk ka mend i jep dorën si garanci dhe merr zotimet për të afërmin e tij. Ai që do mëkatin i do grindjet, dhe ai që ngre portën e tij kërkon rrënim. Njeriu zemërshtuar nuk gjen asnjë të mirë dhe ai që ka gjunë e çoroditur bie në telashe. Ati që i lind një budalla do të vinë hidhërime, dhe ati një budallaj nuk mund të ketë gëzim. Një zemër e gëzuar është një laç i mirë, por një frymë e dërmuar i than kockat. I pabesi pranon dhurata fshehurazi për të prishur rrugët e drejtësisë. Dituria qëndron para atij që ka mend, por sytë e budallajt enden deri në cepat më të largët të dheut. Biri i budallash një burim vuajtje për atin e tij, edhe hidhërim për atë që e ka lindur. S'është mirë të dënosh të drejtin, as të godasësh princat për ndeshmërinë e tyre. Kush i mat fjalët e veta, ka dije, dhe kush ka një frymë të qetë është njëri i matur. Budallaj edhe kur hesht, konsiderohet i urtë, edhe kur i mban të mbyllur abuzët e tij, konsiderohet i zgjuar. Kapitulli 18. Kush veçohet kërkon kënaqësinë e tij dhe zemërohet kundër gjithë diturisë së vërtetë. Budallaji nuk gjen kënaqësi tek maturia, por vetëm në të vënit në duke të zemrës së tij. Kur vjen i pabesi, vjen dhe përçmimi, dhe bashkë me humbjen e nderit vjen turpi. Fjalët e gojës së njeriu janë ujra të thella. Burimi i diturisë është si një rrjedh ujë që shkon duke gurgulluar. S'është mirë të preferosh të pabesin apo të shkaktosh humbjen e të drejtit në gjyq. Buzët e budallajt të çojnë në grindje dhe goja e tij kërkon goditje. Goja e budallajt është shkatrimi i tij dhe buzët e tij janë një lak për jetën e tij. Fjalët e shpifsit janë si një gjethë shumë e shijshme që zbret thellë në zorr.
edhe ai që është përtas në punën e tij është vëllai i planprishësit. Emri i Zotit është një kala e fortë. Tek ai turret i drejti dhe gjen siguri. Pasuria e Kamsit është qyteti i tij i fortë dhe sipas mendimit të tij, ajo është si një mur i lartë. Përpara shkatrimit, zemra e njeriut ngrihet, por para lavdis vjen porolësia. Kush je përgjigje për një çështje para se të ketë dëgjuar, tregon marrëzinë e tij për turp të vet. Fryma e njeriut i jep krah në sëmundjen e tij. Por kush mund të ngrejë një frymë të demoralizuar? Zemra e njeriut të matur fiton dituri dhe veshi i të urtëve kërkon diturinë. Dhurata e njeriut i hap rrugën dhe e çon në prani të mëdhenjve. I pari që mbron çështjen e vet duke sikur ka të drejtë, por pastaj vjen tjetri dhe e shqyrton. Fati u jep fund grindjeve dhe i ndan të fuqishmit. Një vllaj i thyer është si një qytet i fortë dhe grindjet janë si shulat e një kalaje. Njeriu e ngop barkun me frytin e gojës së tij, ai ngopet me prodhimin e buzëve të tij. Vdekja dhe jeta janë në pushtetin e gjuhës. Ata që e duan, do të hanë frytet e saj. Kush ka gjetur grua, ka gjetur një gjë të mirë dhe ka siguruar një favor nga Zoti. I varfri flet duke u lutur, kurse i pasuri përgjigjet me ashpërsi. Njeriu që ka shumë miq, duhet gjithashtu të tregohet mik, por është një mik që është më i lidhur se një vëlla. Kapitulli 19. Është më mirë një i varfër që ecën në ndeshmërinë e tij, sesa ndonjë që është i çuroditur nga buzët dhe që është budalla. Përveç kësaj, nuk është mirë që një shpirt të jetë pa dije. Kush ecën me hapa të shpejta gabon në rrugë. Budallallëku i njeriut e bën rrugën e tij të rëshqitshme dhe zemra e tij pezmatohet kundër Zotit. Pasuritë siguron një numër të madh miq, por i varfri ndahet nga vetë miku i tij. Dëshmitari rem nuk do të mbetet pa undërshkuar, edhe ai që thot gënjeshtra nuk do të ketë shpëtim. Të shumtë janë ata që kërkojnë favorin e princit, dhe të gjithë janë miqtë të atij që bën dhurata. Të gjithë vlezrit e të varfërit e urrejnë atë, aq më tepër largohen prej tij miqtë e vet. Ai mund të shkojë pas me fjalë, por ata nuk gjenden më. Kush fiton mençuri, do vetë jetën e tij. Edhe ai që mbetet i matur do të gjejë të mirën. Dëshmitari rem nuk do të mbetet pa undërshkuar, edhe ai që thot gënjeshtra do të humbas. Të jetuarit në kënaqësi nuk i shkon budallajt, dhe aq më pak një shërbëtorit të sundoj mbi princat. Mençuria e bën njeriu të mos rëmbehet shpejt nga zemërimi, dhe është në lavdin e tij t'i ka përsej fyerjet. Zemërimi mbretit është si ulurime një luhani, por favorit i është si vesa mbi bar. Një bir budalla është një fatkesi për të atin, dhe grindit e vazhdueshme të bashkëshortes së ti janë si një pikuar e vazhdueshme. Shtëpia dhe pasurit janë trashëgimi nga etrit, por një bashkëshorte e mençur vjen nga Zoti. Përtatësia të bën të biesh në një gjumë të thellë dhe njeriu i plogët do të vuajë nga uria. Kush respekton urdhërimin, ruan jetën e ti, por ai që lët pasdore sjellin e ti, ka për të vdekur. Ai që ka mëshirë për të varfrin, jep hua Zotit, i cili do t'ja kthej ato që i ka dhënë. Ndëshko birin tëndë sa ka shpresë, por mos u shty derisa të shkaktosh vdekjen e ti. Njeriu shumë gjatë nxet duhet të ndëshkohet si pasojë kësaj, sepse po nuk u ndëshkua, ai do të bëhet edhe më tepër gjak nxehtë. Dëgjo këshillën dhe prano mësimet që ti të bësh i urtë për kusurin e ditëve të tua. Ka shumë plane në zemrën e njeriut, por
vetëm plani Zotit do të mbetet i pandryshuar. Ajo që dëshiron njeriu është mirësia dhe një i varfër vlen më tepër se një gënjeshtar. Frika e Zotit të çon në jetë. Kush e ka do të mbetet i ngopur dhe nuk do të preket nga asnjë e keqe. Përtaci e zhyt dorën e tij në pjatë, por nuk arrin as ta çojë në gojë. Godit e tallsin dhe njeriu i thjesht do të bëhet mendje holl. Qorto atë që ka mend dhe ai do të fitoj dituri. Kush përdor dhunën me të hatin dhe të bon nënën e tij, është një faqe nxirr dhe me turp. Birim, mos dëgjon më mësimet dhe do të largohesh nga fjalët e diturisë. Dëshmitari lik tallet me drejtsinë dhe goja e pabesit gëlltit pa drejtsinë. Dëshkimet janë përgatitur për tallësit dhe goditjet për kurrizin e budallënjve. Dëgjuat lexim nga libri i fjalëve të urta. Thank you.